Në vazhdën e riorganizimit të degëve pranë Partisë Demokratike Shqiptare, mbrëmë në Gostivar u mbajt kuvendi i rregullt i degës së PDSH-s. Punimet e këtij kuvendi ndoqi kryetari i partisë Mendu Thaçi, nga ku në këtë kuvend të degës së Gostivarit në vend të Vildan Mehmetit u zgjodh Sebajdini Zairi. Gjithashtu në këtë kuvend u zgjodhën kryesitë e degës, delegatët e kongresit, si dhe propozimet për antar të kuvendit qendror të Partisë Demokratike Shqiptare. Kryetari i sapo zgjedhur, pasi mori mandatin për të udhëhequr me degën e Gostivarit, përshëndeti të gjithë të pranishmit dhe po ashtu falënderoi edhe ish kandidatin e degës së Gostivarit Vildan Mehmeti, duke çmuar shumë funksionin e tij si kryetar gjatë 2 viteve të kaluara. Izairi u zotua se do të mundohen me gjithë potencialin e tij që dega e Gostivarit të jetë një ndër degët më të fuqishme të Partisë Demokratike Shqiptare. Në përfundim të punimeve, kryetari i PDSH-s Mendu Thaçi, pasi i përshëndeti punimet e kuvendit, theksoi se rëndësinë e rikonstruimit dhe forcimit të degës së Gostivarit, andaj në këtë drejtim kërkoi një angazhim maksimal të strukturave partiake. Thaçi foli edhe për situatën politike në vend, ku PDSH-ja po jep kontributin e saj me pjesëmarrjen në qeverinë e Maqedonisë, si dhe për antarësimin e vendit në NATO dhe BE, ku Maqedonia së shpejti do të hap negociatat, tha Thaçi. Gjithë ata që mendojnë se puna e shqiptarëve ka marrë fund, qoftë pozitivisht apo negativisht, e kanë shumë gabim. Neve, të ndëruar prezent, na presin sfida shumë të mëdha në shpejtësi. Ju nuk jeni njerëzit që nuk i ndiqni se si zhvillohen situatat politike për rreth nesh, e shihni se përcaktimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Perëndimit, po sidomos Shteteve të Bashkuara të Amerikës, është që brenda 3-4 muajve këtë nyjen e raporteve me sërbëve dhe shqiptarëve ta zgjidhin. Ky dialogu që pretendohet se do të jetë jashtëzakonisht i rëndësishëm, dhe ashtu do të jetë i rëndësishëm, do t'i përfshi me një moment edhe shqiptarët e Maqedonisë. Unë sinqerisht mendoj se shqiptarët e Maqedonisë ende kanë nevojë shumë të madhe për Partinë Demokratike Shqiptare. Nuk them se s'kanë nevojë për parti të tjera, po them se nevoja shumë e madhe e shqiptarëve të Maqedonisë për ta pasur PDSH-n në ditët dhe në muajt vim do të shihet. Ju dini se çështja jonë ka 30 vite që nuk po ecë përpara. Regjistrimi i popullsisë ka 19 vite që nuk bëhet në Maqedoni. A çdo shtet është i detyruar, çdo shtet normal që brenda 10 viteve një herë ta bëjë regjistrimin. Sigurisht keni ndëgjuar edhe zëdhënës të ndryshëm të BDI-së, si në përmisionet, debative, apo në kontakte, thujnë se ma mirë është mos të bëjmë regjistrim se mund dalim në 20%. Pse dalim në 20%? Kur kishim para 18 viteve një eufori se gjithçka u rregullu, gjithçka u zgjidh, u çliru shqiptar dhe u zgjidhën problemet e shqiptar. Ky fenomen brutal i mospasjes suksesit, ma shumë se unë, ju çdo ditë e shihni në qytetin tuaj, në mahallët tuaja, në fshatrat ku jetoni.